kanë mbetur vetëm këto mure e fare pak nga pulaze. E këto shpëtuan vetëm falëzjar fiksve që nuk e kanë seftë ndërhyrje në këtë objekt të shëndrua në deponim beturinash në lagjën Dardania në kryeqytet. Si pas dëshmitareve të rastit, të cilet nuk deshën të prononcuan para kamerës, kjo nuk është hera parë që pëndodhë diçka e tilë, pase kjo deponim beturinash është djegur edhe më parë. Zjarri ishte aq i madh sa që atyre që intervenuan të paret i u desh goxha kohë për ta shuar të tërë. Kur kemi ardhur, pothuaj se i përfshimi shkoni tërë baraka. Këtu në barakë kemi të bëjmë me mbeturina. Për me shu zjarrin na ka marr pak kohë, me një 20 minuta. Zjarfeksit po kërkojnë zgjidhje afatgjate për këtë objekt. Nashta do të bëjnë zgjidhje tash të dorëzohet kjo objekt ose diçka se kjo vetëm me mbeturina, kështu po kemi të lashëm me këtë se zi sarvim. Po, kjo si shiet, klendum në ka. Televizioni ka provuar që të marrë më tepër detaje nga policia rreth këtij rasti, por edhe procedurës hetimore, mirë po një gjë e tillë ishte pa mundur gjatë së hënës.